sometimes. They kind of like in their business. Gjitha I kanë bërë, po edhe këtë gjë në shumë shtrirë duke u sistemuar. Merë të vashë. Si kisha bërë. Ma e bat, bat. Ashtë, bravo. Yes. Jo, të dalim shumë të jemi në mësërë. Këshu u veshëm, këshu u grimuam, këshu... Lujem flokët, jo si lujem, mi krepëm, qaj bëm të flokët. U bëm rapanë. Këshu u bëm rapanë, zësh. Da një po flemë gjumë. Good night, guys. Se bukur jam e pa lyk. Naturale, aqua sapone.